Edi Rama dhe qeveria e tij kanë prishur një monument të kulturës së kategorisë së dytë. Për Partinë Demokratike, me këtë veprim, mazhoranca po shkatërron monumentet e trashëgimisë kulturore pa asnjë mendim. Albana Vokshi në deklaratën e dhënë, pranë ndërtesës që dikur ishte Materniteti Geraldinë, shprehet se edhe vetë Rama ka firmosur për ta vendosur në mbrojtje. Kjo ndërtesë është pjesë e qendrës historike të kryeqytetit, me mbrojtje të posaçme. Për këtë ka firmën e vetë edhe kjo qeveri dhe ky kryeministër. Abuzimet sipas saj janë edhe me kompaninë që ka bërë projektin e ndërtesës së re. Shikoni tabelën se kush është projektues. Është firma që bën çdo projekt të Edi Ramës dhe të qeverisë së tij. Shikoni ndërtuesin, është i njëjti që i ka ndërtuar vilën luksoze Erion Veliajt dhe për të cilën ai kurrë nuk ka dhënë asnjë llogari se ku i ka gjetur paratë. Janë të njëjtët që projektojnë dhe ndërtojnë në Tiranë veprat e korrupsionit të Edi Ramës dhe të Erion Veliajt. Janë gati 7 milion euro beton që janë parashikuar të hidhen në këtë godinë, pa ruajtur identitetin e saj historik. Për opozitën, nëse materniteti ishte dëmtuar nga tërmeti, do të duhej që godina e re të ishte si e vjetra.